Kjo do të thotë që ka aktor të caktuar i cili kanë interesa. Sigurisht është momenti tani të bëhemi gati për atë që është në fakt një nga misionet kryesore tona që është përballja me procesin zgjedhor. Nuk është paktajsuar kriminale një zhvaritje të tillë nga gjykata apelit në Tiranë, e cila ka për të dhënë thjesht një vendim me 5 rishta që ka të drejtë Berisha apo Enkeleda Libejaj. U bën gjithë këto muaj që nuk jepet një vendim sepse po luaj me Dina Kri dhe në urdhët e qeverisë që vendimin t'ia japin një muaj para datës së zgjedhjeve, në mënyrë që të mos ketë mundësi Sali Berisha dhe demokratët që të dalin me emra kandidat dhe emra për këshilltar në zgjedhjet vendore. Ndërkohë që ai është thjesht një vendim formal dhe që demokratët e kanë vendosur në mbar Shqipërinë, se Partia Demokratike i takon Sali Berishës. E duam apo jo Sali Berishën, nuk ka asnjë të drejtë tjetër kush që t'i marr Partinë Demokratike, sepse janë votat elektoratit që e njohin Berishën si kryetar. Ndaj gjykata po bën një pislik të madh, sepse po luam me pushtetin e Partisë Socialiste dhe qeverinë. Nuk ka asnjë logjik tjetër që vonohet kaq shumë kjo çështje, por loja mbetet që vendimi të jepet një muaj para datës së zgjedhjeve, e ku Berisha të mos mundet të regjistrojë parti tjetër. Ndaj edhe sot deputetë të Partisë Demokratike u paraqitën tek gjykata apelit, ku kanë kërkuar të jepet sa më parë vendimi për situatën gjyqësore, ku ndodhet kjo forcë politike dhe se kujt i takon. Deputeti Dashnor Sula tha për gazetarët se janë informuar se çështja nuk është planifikuar fare për gjykim. Kushtoi ndër të tjera se do të paraqesin dhe një shkresë për përshpejtimin e gjykimit. Ai u shpreh se për vendimin nuk mund të presin pafund, dhe nga ana tjetër nënvizoi se do të jetë pjesë e Partisë Demokratike kush do të shpallet fituese në këtë çështje. Sula u shpreh se Partia Demokratike duhet të dalë me kandidatë të përbashkët në zgjedhje, duke propozuar dhe një model primaresh, ku përveç anëtarëve të votojnë edhe simpatizantët. Dosja 49-91-17-05-2022, e cila është protokolluar në gjykatën apelit, nuk është marrë në shqyrtim. Dhe ne gjykojmë dhe mendojmë që qoftë nga majoranca apo aktorë të tjerë politikë janë të interesuar që ky vendim të mos gjykohet së shpejti në gjykatën apelit. Jemi pranë zgjedhjeve vendore të vitit 2023. Dhe nëse demokratët do të jenë të ndarë, të interes e ka vetëm Edi Rama e ka interes Partia Socialiste. S'ka arsye pse mos gjykohet. Ne nuk do presim pafund. Ne nuk duam një 6 mars të dytë. E sido që ta marrësh kjo që po bën gjykata apelit me vonesën e saj që të marrë një vendim që është krejt formal, tregon se drejtësia është në urdhrat e qeverisë. Çfarë pengon gjykatën e apelit në Tiranë të jap vendimin, sepse nuk ka asnjë hetim të madh apo shkresa pa fund në dosje. Një gjyqtar dhe mediokër e di se kuvendi Berishës është kuvend ligjitim, dhe se Sali Berisha është kryetari i Partisë Demokratike. Partia tjetër e pretenduar nga njerëzit e Lulë Zimbashës nuk kanë asnjë votë. Madje as familjarët e tyre nuk i votojnë. Prandaj ta vonosh thjesht një vendim për të ndarë se kush e ka Partinë Demokratike, është thjesht një manovër politike e qeverisë, e cila përdor pushtetin e drejtësisë. Në fakt, Sali Berisha ka premtuar protesta ndaj Edi Ramës, dhe më mirë ta thërrasi popullin te gjykata apelit që ta rrethoj ditë e natë derisa të nxjerrë një vendim. E cili do vendim të nxjerrë gjykata apelit do t'i shërbente demokracisë, sepse dhe nëse do t'ja japin Enkeleda Libejaj pa elektorat, përsëri e kanë kryer detyrën formale dhe lejojnë Partinë Demokratike Reale të Berishës të shikojë mundësinë për një parti tjetër, ose të dalin me një emër koalicioni me partitë e opozitës. Mirë po djozdia mbetet se nuk e japin Kastile vendimin tani, por ta lën para zgjedhjeve që ta bëjnë rrëmuj elektoratin e djathtë dhe të fitoj Partia Socialiste e kryeministrit Edi Rama. Dhe kjo është e pak të thuhet se është kriminale.